Mishtë Radio Televizionet Shqiptar për shëndetje dhe mirë se vini në takimin ton të përdiqëm në zona 30. Sot kemi vendosur të sielin të kju dy personaje mjaftë interesant. Do të njësi me të parin. E është një Shqiptar i cili është rritur për te Adriatikut në Itali. Madje është bërë shumë i famshëm në rritet sociale për shkak të një faqe. E kronake dispolja tojo. Bëtë fjalë për Grej Hasën, unë kam kënajsin të kemë në një lidhje Skype, pikërisht nga studio e kronake dispolja tojo do të bëjmë një bëjmë një bëjmë një të vogël me Grej Hasan për të folur për futbolin në Itali, futbolin në Shqipëri, komtarën italiane dhe personajët dhe ndryshëm të cilët a i ka intervistuar. Grej për shëndetje dhe mirë se vjen në këtë lidhje Skype në studin e zona 30. Mos gaboj është era e parë që ti ke një kontakt me një televizion italiane, me televizion shqiptarë, apo jo? Po, hera e parë, të themi këshu, jam shumë i knaqër të jem këtu, falimderi për ftesën erti, jam shumë i knaqër edhe do do flasim bashkë dhe do diskutojmë për futbollin. Bëj pikë së pari uh, ti je ndonjë drejtuesit e kësaj faqe e Krona ke dispolja tojo që është një ndër faqet më të ndjekura në mediat sociale, në TikTok dhe Instagram, jo vetëm në Itali, por edhe në Shqipëri ka një masivitet të madh. Si lindi ideja që u krijua kjo faqe? Si gjithë ideat që funksionojnë erti unis me një nevojë. Tashi, njerëzit kanë filluar në vitet e fundit që të lexojnë sa më shumë në për rrjetet sociale ëm um, lajmet, edhe lajmet sportive. Ne par në 2020-ën, 2019 në lindim si si realitet në, në Itali dhe u përhapëm. Edhe pam që sa më shumë njerëz kishin nevojë me lexu lajmet në për rrjetet sociale dhe filluan si grumbulluese e, e lajmeve sportive. Ta shi jemi një realitet, ta që hapur një tali që mund të sielim ne, dhe me thënë, lajmet. Jo të indikojmë nga tjerët edhe të grumbullojmë, po të gjemë ne lajmet edhe të japin të leshikusit tonë. Gjithësësi, këtë vështrimi juaj për të përcjel informacionin të kë publiku, të kë e faqës është te për i veçantë. Keni intervistuar shumë personajë, duhet thënë, unë jam një ndjekës i regullt i faqës, dhe më të rejshë mënyra se si e përcjel një lajimin, por edhe mënyra e kujtëseve. Ti vetë personalisht ke intervistuar shumë, ke bërë shumë kujtëse me personajet një orë. Kus ka qenë personajit mëj vështirë uh, ose mëj interesant që ke intervistuar? Atere, unë sa pëmbarova një, një kujtës me një përtjerë i serisa, a i është Di Gregorio, që është përtjerë i Monzës, do, do e montojmë edhe do dali në... Se mesër ose pas nesër. Sigurisht, Personazhi më i vështirë është Ricardo Trevisani, që është i kolegu im edhe është i miku im, është shumë i vështirë me me tërheq se ai ka një çik ide të veçantë. Edhe duhet ta mbaj çik, ta themi kështu se po nuk e mbajta, ai thotë ide çik shumë të veçantë. E nga ana futbollistëve Unë flasë për herë shumë mirë për um, uh, uh, Itzo, është një lojtar që shishi Torinos, ta shi luon edhe i ke Monza, ka një histori shumë të veçantë, shumë e vështirë, është ka humbur babain kur ka qenë 7 vjeç, edhe është bë futbollist profesionist edhe se është lindur ke një nga zonat më të vështira Italisë, që është Napoli, Secondigliano, që është një zonë shumë e vështirë, a im ka në një intervjisë që unë i kam bërë, e ka thënë që duhet të rinte në e, i kujdesën kur ka qenë i vogël most të u përplaste me e, probleme kur lunte futboll me probleme droge, me probleme e kësaj kësaj jane. Edhe fakti që ai ka arritur, edhe se ka ngelë, pa baba në 7 vjeç të bëhet një kampion i ja, zakonisht si është tashi në Serina, më ka prek goxha, kështu që e mbaj mend për herë më shumë kënojsi. Po futbollistët shqiptarë ke arritur të intervistosh Aslanin, Ramadanin, Gjimshitin. Atëre, akoma jo për një problem. Aslanin jam në kontakt në këtë moment, Ndërkohë edhe kam qeft t'i bëj një quiz bashkë me po, po ta them në ekskluzivisht ty, e vetëm Shqipëria e dini këtë gjë. Kam qeft ta bëj bashkë me Fratezin që janë shumë uh, shok, shifën edhe në për rrjetet sociale sa dalin bashkë edhe jashtë futbollit. Edhe kam qeft t'i bëj një quiz ke historia e Interit ato dy për bashkë. E, për faktin e Ramadanit jam i çik larg nga ana e, e kilometrazhit, kështu që leçësh i çik vështirë për mut të, të shkojë Jim Sheetin kam shumë qef ta intervistoj se është kapiteni i on edhe do jetë i krenari për mua. Ë si të janë dukur lojtarët e kombëtarës gjatë këtij sezoni në kampionatin italian? Kush ka patur më tepër vështirësi për t'u ambientuar, për të gjetur veten tek skuadrat respektive? Ë le të themi Aslani duket sikur po rigjen pak a shumë edhe minutazhin tek Inter. Ramadani një pik kyçe tek skuadra e Lecce, Gjimshiti po ashtu Ismaili, Atëherë, them drejtën, nga emri që të më ke thënë është e thjesht themi Azllani, po un jam afër botës së si Interit edhe dëgjoj edhe ato që janë fjalët jo e mediave, po edhe të brëmshme. Mu për Azllanin më flasin shumë mirë, si një lojtar goxhaj, koncentruar ke futbolli, mentalizuar vetëm ke futbolli të rritet ndeshje më ndeshje më shumë edhe stërvitje më shumë. Ehm, um, atë që po dëgjoj për Aslanin është që po i bën mirë të ket ngelur ke, ke, ke Interi edhe se spoluan shumë, se e, duke u stërvitur me kampione mund, mund të elevosh edhe cilësinë tënde. Ehm, ai është ai që po lum më pak, okay, po bashkë me Ramadanin për mua mund të jemi ë mund të kemi shpresa për kombëtaren në European se do jetë do luaj në një aspekt e, ndryshe në mes fushën e Shqipërisë. Ktu është i vetëm, edhe ka edhe një rol e, ke Interi e, e them, ka edhe një rol mbrojtës kurse ke Shqipëria mund të t'i afër Ramadanit dhe Ramadani mund të jetë ai që i heqë çikët ato probleme të mbrojtjes, edhe ai mund të jetë më shumë si regjist. Ështu që un jam i kam shumë shpresë se Shqipëria në, në European. Që... Ramadani tu po të shmenen se nuk e prishin, se leç e ka pas një qendër mes fushor goxhat mirë vitin që kaloi edhe nuk e mendoshin që një shqiptar Asta që vjen që si ka përshkruar të... më shumë kilometra këtë sezon mes ata ish 12.1 i dyti bravo edhe pastaj jo vetëm vrap se ka diferenc vrapi edhe vrap me inteligjenc Ra Ramadami vrapon po vrapon edhe duke interceptuar ato që janë linjat e pasazheve të, të kundërshtarëve kështu që është Gogxaloitar i i përshkruar mirë në Itali. Gimshiti po merr rolin edhe garancinë e mbrojtjes e atalantës që është skuadra numër 4 në Itali në këtë moment. Ai është edhe një lider. Ne kemi me Gogxha shpresa për komentatorë. Po kemi te komentarja Grei, ti ke intervistuar uh, Silvinion në atë studio. Ndërsa, ke bërë dhe një shkrim për Alari Korrosin, flasim pak shkurtimisht për të dy. Si do dukë Silvinion, krasim me kohën, kur ka qenë edhe në Itali? Atere, mu mu ka dukur një person, para se një tranjen, një tranjer, shumë e nësëruar në në klimën shqiptar. Ok? Pra e shpërstatë? I përstatë në klimën shqiptar, po, më ka folur për një um, për një klim, për një aftërsime me Shqipërinë, goxha të goxha të madhe, edhe kjo them se është gjëja më e rëndësishme për për një për një trajner. E maj imën me, me Debiazin sa shumë më përshtat me komtarën, po edhe me popullin, edhe ajo mund të jetë gjë goxha e mirë. Unë them se Silvinho është një trajner që ka shumë ide edhe nga ana taktike, që në skuadra më kanë thënë nga ato që kam folur e, i përstatet shumë edhe e di gjenë gëgja se ka grumbullu një grup shokësh akoma më shumë se grup lojtarës edhe janë afru shumë si gana e shëqëris e grupit e, unë themë Në parë do jetë me Italinë, se nuk nuk gabova. Me çfarë në këtë ndeshje? Italia-Shqipëri si do e ndjesh? Ha, si do ndjej, sigurisht në Dortmund. <laughs> se nuk do nuk do e mbas do një një event një vend kështu se ne këtë kam marrë me Italin apo qen... një pyetje që nuk duhet ta bëja. Jo, mos më bëj këtë pyetje se jam në Shqipëri, si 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 bëhet kjo pyetje. Jo, tallem. e... kur kam qëmi vogël, unë e mendoj ja ndo herë këtë gjë edhe thoja, po jo, ja, mësës do bëhet asë i herën, kur, kur do arrisi do të Shqipëria të, të luftoj në një Europian ose në një bëtëror me Italinë. Ta shi që jam brena botën e futbolit edhe ë uh, do jetë kjo ndeshje, mu nuk nuk e realizoj akoma dot. Mungojnë akoma muaj, mu më duhet akoma një ëndër. Edhe ta di që je do jem aty, edhe do ke mundsinë e ta ta komentoj për, për e, edhe realitetin ku punoj do jetë shumë një ëndër për mua. Edhe, edhe desha vetëm me thënë një gjë, e, dua të falenderoj publikisht e, Alban Gjihani, që për mua është një shëmbull, edhe më ka hapë shumë dera në botën e futbolë shqiptarë. Edhe ne e përshëndesim. Shumë që është përshëndesim. Edhe po Arita ke Silvino, po Arita ke Alari Korosi, edhe po ëh edhe këtë intervista e i kam bër me një lloj ëh si ta them me një lloj për pëparimi do të thën e kam nga ana nga ana natit ëh lo spirti kronikës lind që të ëh të arrisi në një gjeneracion, në një gjenerat që po i çik po largohet nga futbolli. Edhe duhet të arrisim të të flasim jo vetëm për futboll, po edhe vetëm për historinë që është afër futbollit. Ti ke luajtur futboll vetë me sa kanë parë në rritet sociale apo jo? Më Mfal, ke luajtur vetë futboll? me sa kam parë në rritët po, sociali. Rbet, nuk kam rritë kur në anën profesionistike, po aty aty, këtu quet aty aty, e pas taj... Gjështë si, e ka kësirosa... rritur suksesi në vënd tjetër. Shushë. Bravo, falim dhejtë. Falim dhejtë, bëra studimet për e, gazetari se e, e ndjesha në spirt që mund të arrise në këtë botë dhe kisha qef me e, e, e për të folur për këtë botë. Gjithashtu edhe... gëuam të përgëzoj gjithashtu në veçantë edhe për të folur në gjuhën shqipe, sepse ti gjatë kohës që ne kemi folur, kemi biseduar përpara se të krijonim këtë intervistë, ti më thoje që e, kam pak problem gjuhën shqipe, nuk e flas mirë, por ti flet një shqipe perfekte dhe të përgëzoj për mënyrën se si e ke ruajtur traditën e gjuhës shqipe. Falimderit të janë edhe meritat e prindere, një nga Absolutely. një milion meritat e prindere tonë që kam bëjë dhe ato sakrifica për ne. Edhe një nga këto ka qenë edhe në në folë shqip ditë për ditë se është një kultur edhe një gju që e, na, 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 na krenaron. Na, e, na, na, e, e, shi, e, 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 Edhe ditë për ditë kam kam folur shitë dhe kam kërkuar me mos haru se kam ardhur këtu i vogël faktikisht dhe nuk, nuk është nuk është e lehtë se jam për herë me me punën, me shkollën e lartë, me shkollën për herë duke folur italisht nuk është e lehtë. E ama un kam pas një dëshirë se un për herë kur kam qenë i vogël dhe më pëlqente futbolli, kur shifsha që në Itali u fliste për Shqipërinë, më u bë zemra mal. Edi... Grej, qasim pak edhe për kamenatin italian të futbolit. Ti oh, vetë je interist dhe këtu kemi konflikt interesi së bashku. <laughs> Shaka. Oh. <laughs> uh, Gjithës si, uh, një kambinat që uh, duke se nuk ka favorit për uh, skuadrën e Interit, edhe pse Juventus u mundua paka shumë të mbante ritmin e zikaltërve, ndërsa në kraun tjetër, Milan, Napoli, shumë në hije. Po, faktikisht është e vërtet, unë them që do jenë dy neshja koma vendimtare për kampionatin. E, të fundjave, Inter i shkonë në Romë. Një Romë që me ndrimin e derosit, e, ka gjetë rëjqik një mënyrë dhe një e, entuziasm që mund të kreuj probleme Interit. E, po Interi, kaloj pa probleme dhe këtë javë, un mendoj që bëhet më e vështirë rruga për, për Juventusin. Po Interi ngeli direkt mas ndeshin kundër Juventusit. E humba si sa pik me Romën, Juventusi mund të rri akoma ngjitur edhe të shpresoj akoma më shumë. Ëh una si tifosi interist shpresoj që të fitojë. Si gazetar edhe si një person që ja, dashuron futbollin kanë qef të arrisin deri në fund me këtë duel se është shumë i bukur për kampionatin italian. Është është e vërtet. Ndërkohë në Champions kë shikon sa mund të shkojë më larg. Hatë City për mua për mua mund të bëj double. Ke skuadër italiane, ke skuadrat italiane Interi sa herë tash, jo se jam tifoz interist, po në historinë e Interit në këtë vitet e fundit, sa herë mund të shofesh skuadrët e tjera edhe të thua që Interi është ke 4-5 6 ja skuadrët që mund të afitojnë atë kompeticion. Nuk është Interi, unë të thash, jam më brënda um, i qikë skuadrës e di që ato pëmendoj vetë në kampionatin edhe Champions league un po e shofin si një gjë që po erdi mirë, po kalon të unë mirë, po ne kemi kohën këtë ke kampionati. I Për bete. mua, nuk është kaq që, do të thënë nuk është strategji e mirë se je aty, nuk ke skuadra shumë më të fortë se ty, mund ta luash edhe është gjinaf mos mos e luash. Grej unë të falenderoj, por do doja të ambyllja në mënyrë të veçantë në mënyrën tënde. Me që ti e interist, unë do të bëj një klasifikim 5 futbolistët oh. më të mirë të Juventusit të gjitha korave, rënditi nga i pari të gjithë pesti. Paolo Rossi. 3. <laughs> Alessandro Del Piero. Ate, i shala e ven atë temën që kam më mëndërë. 2. Michel Platini. 1. Roberto Betega. 4. Se kam parë. Dhe David Trezeghe, 5. <laughs> Gjeles jam shumë i lumtur. Me Michel Perdinim pa diskutim në vendin e parë. Griun të falenderoj shumë që ishe pjesë. Faleminderit me zemër. Falindert zonës 30 zemër. dhe shpresoj që në të ardhmen kur ti të vizitosh Shqipërinë të vish edhe në studion e emisionit ton për të biseduar edhe më nga afër dhe pse jo kur të marrësh Aslanin aty në studio, mund të bëjmë ndonjë lidhje të veçantë për të na përshëndetur live dhe ndoshta ndonjë koment nga Cristian Aslani dhe Davide Fratezi. Absolutisht po. Faleminderit me zemër për ftesën, u kënaqë shumë. Gjithashtu edhe un Great falenderoj ishim në këtë lidhje Skype me gazetarin italian të Cronache di Spoliatoio, faqja më ndjekur e, në internet, një faqe italiane, e, Grey Hassan, ndërkohë që do të ndalemi tani të flasim e, për e, Kristian Aslanin, me që ishim të kë momenti i Kristian Aslanit, që pritës që tjetë në një intervjës të shpeti, në një kujtës nga Ana e Gri Hasës, në dikim një moment të për të veçantë. Ky është momenti kur Kristian Aslanin ka surprizuar një fans të vogël të ti në Italië. Në dikim pak edhe me audion, sepse është me të vërtet mjaftë e bugur. Ja, ja. Gjëgonin sa i surprizuar, ka mbedur këtë djallosh, teksa ka par Kristian Aslanin t'i afrohet idhullin e ti, madje i ka kënduar edhe një këngë në fund, këse t'i gjohet, vjen nga Shqipëria, gjëgonin ja, ja, për shafimin dhe lotët e këti djalloshit vogël, teksa ka takuar idhullin e ti, Kristian Aslanin. Mirë do të fjasim pak për Mourinho në cili është lerguar nga skuadra e Romës, është shkarkuar si trener dhe pas deklaratave që kanë pasuar, duke të se është ndirë i tratuar.